Analisti serb i cili jeton në veri të Kosovës, Branisllav Kërstiç, duke folur hapur për kërcënimet dhe frikësimin e popullatës serbe në veri, të cilët dëshirojnë të pranojnë pavarësinë dhe institucionet e Republikës së Kosovës, thotë se shantazhimi dhe presioni ndaj tyre vjen drejtpërdrejt nga shërbimi sekret serb, BIA, dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vuçiç. Ai gjatë një bashkëbisedimi për Kosova Press ka pranuar prezencën dhe veprimtarinë e grupeve kriminale në atë pjesë, për të cilat thasë janë zhvilluar përmes listës serbe. Kërstiç foli dhe për kadetët serb, të sa për rekrutuar në policinë e Kosovës, të cilët dhanë dorëheqje, duke thënë se ata ishin projekti izoluar dhe jashtë kontrollit të kryetarit të Serbisë dhe listës serbe.